17 vite burg për një krim që e kishte kryer binjaku i tij. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një burg në Serbia ka marrë $1 milion si dëm shpërblim pasi bëri 17 vite burg për një krim që e kishte bërë një person që kishte ngjashmëri të madhe me të. Krimi ndodhi në vitin 1999 në një parking të Almartit në Roland Park, Kansas, kur një burg tentoi që të vitë çantën e një gruaje. Edhe pse Jones kishte një alibi, ai ishte me partneren e tij në qytetin e Kansasit dhe kishte munges provash në vendin e ngjarjes, ai u dënua. Gabimi u bë kur një dëshmitar okular e identifikoi si autorin e një serie ngjarjesh të ngjashme. Jones tentoi të apelonte vendimin shumë herë, por në të gjitha rastet iu mohua e drejta. Ishin projekti Midwest Innocence dhe shkolla juridike e Universitetit të Kansasit ato që u angazhuan për t'i pastruar emrin Jones. Dhe gjatë procesit, ata zbuluan personi që kishte ngjashmëri të madhe me të në fakt, po vuan të dënimin në të njëjtin institucion me të. Në 2017, kur i lirua, Jones tha se ndihej i bekuar.